Kam për disa njerëz tjerë që nuk du t'i fus live. Është e treta ime më plago, nuk du me fut njëri live. S'kan, do t'a kem pak e emrin e lartë. Kupto plago se kam nejtë shumë e emrin e ullet. Jam bërë shumë i thjesht, varikari. Shumë i thjesht. Se jam kozaku, nuk jam legend TikToku, nuk jam legendat e TikTokut, jam kozaku plago. Kam emër të madh, jam dikushi, nuk kam fam ordinerash. Kam fam ndjekin T-Wayne në Instagram. Më ka taku realisht, më ka bë vlla, më ka thirr baby gang të shtëpia, baby gang. Nuk i ha kari baby gang për mu. Po, i kam bërë çudi o plago, se jam dikushi, se s'ju them kush, nga as kushi dikushi. Okej, ka pas domethënie, po e kuptoni me kalimin e kohës. Kam shok snikun. Repera botror, jo repera legena, repera që knoj në për banjo. Jo repera banjosh, se këta repera që knoj në për banjo i kam fut live e kam tall karin me ta. A kupton? Kam tall dhe karin e i kam fut e i digjenerim mrapa. Po botror. Dakor? Jam fut me Lil Pump. Jam fut me Granit Xhaka, kapitenin e Arsenalit. Edhe shiritin e kapitenit erdhi dhe Mourinho komentovi. Lazacate, Karim Pidhe, qa janë ato lejtarët e... Kam marrë dhe Noizin live, dhe Noizin. Që thoni ju s'ke ju me Noizin. E kam marrë Noizin live. Pasha kokën e 2 fëmijëve nëse nuk më shkrute mu Noizi, man mju dhe live-in të fute mun. Më vdekshin 2 kalamajt. I fuqa në arkivol 2 fëmijët, nëse s'ka marrë të më shkrujt, man mju dhe live-in të ju në live. Noizi dhe shumë tjerë. Respekte për Noizi. A kupton? Po më ka thënë, mu s'po e shajër, po thënë të vërtetën, më ka thënë, mon mju dhe live-in të ju. A kupton? Edhe e kam lënë. A kupton? Për kokë 2 fëmijëve nëse nuk më ka thënë. Më vdekshin 2 kalamajt. Në qofë se e rej fjallë. Unë s'rej, ju e dini që unë s'rej, unë s'jam legend. Dzej bedhe të rej. Unë qa them, thënë vërtetën. Nuk i njëj. Më ka thënë, dhe Noizi ka hy live me mu, o plago. Noizi është i pari person që ka ardhë live me mu. A kupton, Noizi. Nuk ka hy njërë Noizi njët vetë TikTok live. Kur ka hy për herë parë me mu. Vite kështu si me stila tjerë, nëzirte vetëm syrin, ikte, bote gjeste. Mrapa, erdi. Kur erdi të mu, isha tapën. Morën këta në telefon, mori kytali. Kam qenë në hotel, me shokun tim të pelen. Drun mall. Isha të pi mall, të ishi motrën. Isha pia i shumë mall, sa mbite malli nga hunet, më vdekshin, pisha shumë atere. Isha dhe beqar, a kupten, nuk ma te kari. Kurse tani që janë bë familjar, kanë ndryshu pak. Gjana, ta kupten. Nese, isha të pi aq mall, sa nën e motër, po mbite malli nga hunet, më vdekshin në rëp. Mbite. Sa e thithsha, nuk thithsha do të më. Dilshin. Vari kari. Në hotel, isha me i shokun tim, Klajdi e ka emrin. Më vdek familja, po i re kam prezent, e kam shok fëmijërie, kam lagje. Klajdi netës i thënë. Kush është në i shoku ime të digje? Kush është? A quni mirë, e kam shok që jam rrit me të, që fëmijëri. E kam shumë shok. Po këto kote funit nuk jam bëmë me të. Po prapë e kam shok, nuk ja rroj kujtime. Ja si që është i shoku tjetër, Tini. Edhe këtë Tini Italin dhe këtë e kam lagje. Edhe ky është shoku ngusht me atë. Jemi rrit, jemi në lagje. Jemi një brez, kena nejt bashkë, futbol, gjona. Edhe kam shok të familjarisë këtë Klajdin. Ne? Para se me anis famës, kam qenë prap me këtë. Me rëpshi, kam shumë histori me këtë, edhe dhe jo të regoj pas taj. Ne tu net me këtë Klajdin, edhe i nuk pi mal, ky shoku im, nuk pite, po unë e shtyja. Na kupta, normal e burë, që të pia unë mal vetën, varikari në hotel, tu net me i shok, unë pia mal, a i më shifte mu. Edhe i thosha unë amon, ja u dia stilin, se unë pjellnone, i thosha unë amon, futja vetëm i vizë. Se unë e dia që po të pinte një vizë, do më kërkote muaj, do vita hitë më kërkote mua, amon ma jep një. Nuk do t'i thosha amon, hajde piti. Pjellnone unë, a këtën, i thosha edhe që qa i bosha. Për herë, Daddy, make me scream. Daddy, pull my hair. Qa karin ishte më dhe? Po ti Enzo, ik mërë të shifsha familjen në gojti që aftyre pas ke pith ropsha i shumë tu të qekë rëpshirë. Diri ashtë. Qa nolli më dhe? Gjindet më dhe. U fut qëjtani shtu mrenë, dil mërë të shifsha rëp në pil. Po ku më hakari mu për shëjtani më, dil mërë shëjtan se të shiva rëp për i tu. A u futa? Gift mërë, po ku i shiva rëp, tha qa nolli i plash. Nejse mo, në isha të net aty në hotel varikari, tu pi mal, fut alkohol mal, s'kisha ju live.
nuk më pëlqen kur jam drun mall kur nuk hyj live, ta dini, po nuk hyjna live dihet që paranoja plako. Edhe ja puta mall kisha mbyllë live-in. Jo, neta live herë para bëna ca lek të mira, mbylla live-in, tash tani t'ja fus piti shim modrën, tash kënaqemi çik. Tu net ma ta shokun të bë më. Kush i gjuk ta mëllë? Sa lek janë këto mëllë? Sa lek janë këto mëllë? Pak në po janë pak lek futi blok varikanin, po janë shumë lej qira, mos taj kari. E ne Kënësur o kozak. E ne në gjonti, në vargo. E ne tu ne tu pi me këtë shokun. Edhe tu ne tu pi, thash hajë varikarin e mjudha live-in tu net aty. Edhe prish aty i lutit, hajde futja i viz. Jo, thosht ai, hajde futja i viz. Nuk pitaj, mbot. Ishte tip kështu që tipi lodhshëm, duhet ta lusej që të pite. A kupton? E ke parasysh ta tipat që duhet i lutesh amane, pi për mua, pi për mua. E varikarin fillova, unë amane pije për mua. Hajde një. Ai çdo janë sa të thiste vizën e parë, unë një vjaxhamuti ishte, piu vizën e parë, ai do më luste mua, ai do më kërkote mua, ja aman gjë tjetër. Po kupton se ta pite. Ja, po ne pija i të parë. Filloja vazhdim se tu pi, shtromum, goja, pjeth të rob andej. E nese tu pim shkrutali në orën 2. Më thot mu, u kozak, thot qa bone, ku jem, thot mu. Në hotel. Thot mu, qaj të bo, ne thot, hajde futu live me nojzin. Mo, për kokë të fmive, keni DJ Kraksin prezent, po biles, ti kam rrujt dhe me screenshot të talë, mos me të rejtë, unë jam besprem, ta kam rrujt dhe bisedë. Po tha se gjujtë TikTok, më për të talë karin me mu, më. Tha se erdhja i Semi Dubai, më dha, TikTok, që jaro muzikën e asajt, vari karin, i gare drejsh me këto dhuratë që. Edhe, i them unë, më shkru këj, bile si kam screenshotat me rëpë shpijet a i telefoni ku maj sekretet e të gjithë. Po quna, la leni rat jërë me këto dhuratat e karit, të bu. E në nejse, përse ti blokoj ma se janë të gjujt lek, blokoj, të ta rrot karim diti mua, për lërë të gjujnë, budal, du të me bo sikur si do që të gjujnë më shumë, budala. Nejse, e ne, me rëpë shi mund t'i kem trujt, me kam atë telefonin, kam një iPhone X, që mbaj sekretet e këtyre. Edhe se mbas jërë me vete, asë në shpi, asë gjujnë më shumë, bishe, të t'jesh pak, jelë sound. Boj sikur si do, si gjujnë më shumë ta budalen. Edhe shkojmë pastaj, amonaru, jau, mos me rëpë shi, do kaloj në origjinë, mos më do preni me mua betin, sa arroj, pastaj fillon i gjunë. Po që kjo ma vë gjeller të gjeller, më kujto se emi Dubajna, bur, shia rëpë, besha i gjutë TikTok, e në vari karin i kam ta i telefonit regjistru me të gjitha, o king, me rëpë shpije o king, mos qeshe i kam sakt o king, kam sekretet e gjithë Shqipërisë atje, kam loj digenerimi, me digeneru milet, me digeneru me shburnuar miletër, i kam atje, të rujt me të gjithë, i kam rujt, am kanë pren bes, i kam prej edhe unë, po e kam ditë që do më presin, i kam prej, kam thënë ta presun para, se të më presi, se kjo do më presin, mu ta presun, si mos ta presun, ta presun para, se kjo është i sigur që do më presi, ta presun varikarin, edhe, i rusha, i registrosha, i basha, e kënde, gjithë, me të qenë flasë i ruje plago, pse rrotkari jam unë, i ruje, majte, flasë me ty, po, këta telefonin poshtë që po të registron, ja o themër shoku, ori registroj çdo bisedë që flasër, me çdo dhe njëri, të registroj ta kem aty, ku i dihet jetës, ta kem, ja, pap, e ha, shif. Na qau, o ti London, se e të gjujt lek, pa i ka plako tani më na, prish mua betin me 100 piksha, 200 piksha, mos ja shi motrën mua betit, na leo plako ratë, bur, i na të bot tema serioze, bur, nuk i na të bo mua bete legena, shola, i ka shokone,
Po flasim, po tregojmë pak për karrierën. Leni pra të flasi çik. Mos t'ju bllokoj, për kokë familjes do t'ju bllokoj po gjujtët më kështu. Leni herë, marrojun pastaj gjuni. Po flasim për karrierën time, nuk po flasim për karrierë bytëqirash. Ene, karriera ime si ka nisë, i pari, Noizi. Bishëm, më pa të shkruajt tali, po rrejtë e fjalë, qofsha çuni më varikars. Njihni mu ju kur rrej dhe kur thënë vërtetë. Më shkruaj tali tha, "Or ku je?" Thash në teller. Më tha mu, "Hajde futu live me Noizin." Unë kisha 2 vjet që ju luqa talit, aman Noizin. Nuk është se, them vërtetën, kam qenë fan si Noizit plako. E pranoj. Ako të nuk jam rrit, kam qenë një nga fansat më të mëdhenj që ka pas Noizi, kam qenë unë. Unë kam qenë fansi më i çmenëm i Noizit. Ekstrem. Kam qenë njeriu më i smur që mund të ketë pas Noizin e njerë fans. Ore, blia rrobat si ai, u vishja si ai, ulça tutat. Mo kam pas majt modelin e flokëve si Noizit. Unë ja u tregoj vetë, nuk jam legend. Me rrëp shpije kush mjefshë kalama. O Tino, aje këtu në njonin e i çun lagje. Komentor, o të rëmës e, që ku që ka Tini? Ky e shoku ime kam përballë shtëpisë. Ndal dritare unë shoh kët. A kam pas bosi Noizi o plago? Komento pak. Komentor edhe në i çun që mjef. Ulça tutat, po tutat, bytha jashtë. Unë kam qenë i pari gangster në Allias që rria me byth jashtë. Me byth jashtë. Më thoshin ata, mu qaj të bore, gjitha çunat që rria unë, ashtu ka qenë koha. Rria me çuna gangstera, Tropojane, Pukjane, Lezhjane, Laçjane, lloj, vetëm veri. Tropoj, Kuks. A kupton? Më thoshin qa karin e të bo, ku dishin ata tutat e, qa Noizi thoshe, të përmen që Noizin ata të rrifshin. Me rrëp shpije. Në për Allias, unë kam qeni vetëmi person që nuk u rrifsha, kur thosha Noizi. Të rrifshin. Sa thoshe o të rë, vup kërbaq. Vup. Unë isha i vetëmi çun Allias që thosha Noizi, se i kisha shok ta, e s'kishin qa me mbë. Nuk të se rria gjithë ditën me dhe, i thosha vlla, më pëlqen Noizi o plago. Po jo, thoshin ata, kupton se veriore, kusha ka thonë, nën e modë, si të pëlqen ajo. O vllai, më pëlqen edhe ky, po më pëlqen ky më shumë. E më pëlqen te Noizi, dhe nuk ka një gjë të tush, jam fan si Noizit. Po në atë kohë kur kam qenë fan si Noizit, më vdek, modra duhet kishe bole dhe kërciste dajaku, o plak, të bëshin video. Thoshin me këjeti, me o të rëm, po, ta fuqin. Me rëp shpije. Ako me isha të lagja po problematike, të gjithë verior. Noizin fillun të e dash mrapa. Edhe unë isha fan si, rria me tutat ulme. Bësha si Noizi fixer, i vogël. Edhe, normale që unë e kisha idhull Noizin, ta fuqa jer live. Apo ta e kisha idhull dhe. Nuk ka nëjë gjëtë keqe, më pëlqete. Tani nuk është më pëlqen më. Noizi, me rëp shpija, u rej plate. Noizi. Nuk më pëlqen më. Dikur, po, e kam pas idhull. E kam marrë u rejtje, për arsyen, sepse nuk ka respektu kur. Unë më i famshëm i Shqipërisë, s'm ka respektu jer. Çta kemë unë idhull atë? Po jo, Rika, se as du t'ja përmen emrin, se t'i jap fam fare, talent tok, se unë e kam majtë gjallë shumë vite, Noizi, e kam përmen shumë herë. Po pritë se kam nga 10.000 veta live, në plako. Kam nga 5.000 veta, kam kalamaj që m'djekin, burra e, njerëzë. Kush që ka mund bëga mu, Noizi, s'ka Noiz fare, mos e njoni dhe këngët, mundësisht. Unë kam qenë fan se jot më i madh, njeriu më me influencer të madhe, i herë me marrë me m'bo qefin, me m'dhoni kafe s'ma ke dhanë. Me të natë të japi kafe. A kupton? Kotë për qef, se m'ke për kram, ke bo. Kotë, se mu ta kemë një idhull që tjetë me i famshme i Shqipërisë, të gjithë ditën kozaku, por rëpt jo kafe, po më vdek motra, qa nuk i jap? A kupton? Qa nuk i jap? Nejse, në edhe merë në telefon, po ja të rëgojtë vërë të merë talim, thëtë, mu kozak, futu live me Noizin. Unë kisha 2 vjetë që ju luqa këtyne, a manër si të futë mirë me Noizin, a manër se e kam ëndër, i thosha. Që i thosha, unë ëndër sa ta merëshat, marosha punë të mija, po qa ëndër e leshi, ëndër a ime ishin gjëna tjera. Edhe kjo, pjesa e ëndrës, po, ishte fillimi e ëndrës. Jo funi, a kuptan? E thash ta marr. Nejse mo, Noizi, unë thash, mu do të Noizi. Me njës karrierën mu. Më shkruajnë 2 natës, më thotë mu futu live me Noizin. I thash, në vla, jo, i thash, nuk futem. Tha, mu qa të thanë, më tali, qa të thanë më rotkarin, tha, ke 2 vjetë që më thu, tha, Noizi, tha, dhe nuk futesh ti me Noizin. Or, i thash, nuk ka shansë, unë me hy, i thash, tap. Se nuk doja me hy, tap, unë drunë madh me hy me fol me Noizin. A pe qa i thash, Noizi, tëngë shamretin. A kuptoti qa lloj kari, nga që i thosha mretin, më të thosha tëngë sha zemrën, unë nga trove, i thosha Noizi tëngë shamretin. Qia rëbë më tjilë.
Turpi Zotit. Turpi Zotit. Pale si mund të ketë nejtë nojzin atë moment, të thënë qatë, a i me thonë, qatë të thonë këj kari, jo plago. Thonë kësha mretin, qia, mi që si thash thonë kësha kari, qa kari jam. Po nejse, unë nga trova plak se isha dru. Që jam motrën, thonë kësha mretin, o që jam motrën. E ne, vari karin, nuk doja me u live, thash atit, jo, knane, nuk të folë më me goj, thaj, po nuk u fute. Nuk të folë më me goj, tha, është ti budal, tha, fute se po të pret noise i live, tha. Fute live, tha, shpejt, tha, se ka hy live. Tu ne, thash, qia, mund të shofir atë shokun, kështu, thash, vari karin, ja fuz dhe i viz, se do rria ti kësha, ne, ja futa dhe i viz trash, ja thitha fort, ja ktheva dhe i ratë dopjën, ku i shkiva rëp qa ishte si tip konjaku, gjeka, ku i shkërdeva rëp, ishte me kola, gjek me kola, a konjak, a gjek, nuk e jam i sigurt, se s'kishte as alkohol në të pelen, vari karin, du të pije konjak. Një t'ja fut, gjeka konjak, t'ja fut i dopjo me hy live, shof noizin, po s'isha vetvetja o plako, me rëp shpije, nuk isha vetvetja më, nuk isha ky kozaku që jam, se unë s'kam emocione më, jo noizi me qenë më, po me ardhe edhe Rockefelleri më, Rockefelleri me ardhe. Unë nuk kam emocion për as i lloj njeriu. Ka njerëz që kur më takojnë thënë, "O dridhen i shoh tu më taku qia rëp, po çim po takoni më." Si quhet? Ja rrova emin, si e ka ai karin. Justin Bieber më qia motrën, po si jam Justin Bieber më, rrota kari. Nuk jam Justin Bieber më. A kupton? A kupton me e taku noizin, nuk s'kam emocione për as i lloj personi. Ne plago, qa emocioni, leshi, s'po kena emocione, kur kena taku, njerëz, nuk kam, jam tip që s'kam emocione, valla, jam tip që përshtatem direkt me ambientin e rëp, edhe me rëp shpije, nëse nuk jam tip që haj buk edhe me shejtanin, kam hëngër buk me shejtanin, me rëp shpije, me shejtanin që është shejtan, që e ka kriju Zoti shejtan, unë kam hëngër buk, edhe më ka thënë dhe të boft mirë, i kam thënë, boft mirë. A ku ta disha do të thot hash buk me shejtanin? Ose me shejtana më shumë. Jo me një, po me shumë. Kam hongër buk me shejtana edhe jam ambientu. Shu është puna. Për Altin Çokun po thu, po vlla, për Altin Çokun po them. Shu që kështu është historia. Kështu është historia. Për herë kam pas ëndër me qeni famshëm. Për herë kam pas ëndër. Edhe tani pa ne është arsye që unë nuk e du noisin, a kuptoj se më ka, si me thënë, unë kam qenë fanci atit më i madhe dhe ai më ka ignoru o plak. Edhe nuk ja vlen që t'jesh fanci atit. A kuptoj. Unë kur kam qenë i vogël, kam qenë fanci atit edhe është gjëja më kot që unë kam qenë një fanci noizit, kur noizi nuk meriton të ketë fanc fare, sepse është tip që i ignoron njerëzit që e duan. Edhe unë kam zgjedhur që mos ta du mo dhe mos ta përmend mo dhe bona gabim që edhe e përmena, po thjesht po tregoj që unë dikur kam qenë fanci atit, po tani është e ignoroj si njëri, nuk e du sepse ai na e ka ignoru neve si fanca. Dhe një person që është i famshëm që ignoron fancat e vet nuk duhet ta doni. Dhe unë për këtë arsye nuk e du dhe e mbylla, nuk ja përmend me emrin kur. Kam 5.000 veta live o plako, tu bëm mua vetë njerës, tu jenë tu pa gjithë kriminalat të Shqipërisë, ke gango, ke quna me nga 8-9 vrasje që i ke këtu tu pa, edhe thojnë me vete sa pjeson me kuj kozaku. Quna është më horat e Shqipërisë i ke këtu, tu na parë, njojnë. Që do bëjnë ata? Shkofin. A e dini për mu që jam quni më i mirë, nga krejt ta, që jam qarkullim, a e dini që jam i vetmi, më i mirë jero, ju qunat me emre, me ju e kam, nuk du të bëj mua bet me legena. Du të flas me këta me emër të madh. Bëni në i shenjë, mos flisni. E dim që jeni me adresa falcë. Po vetëm në i shenjë, ta kuptoj, i kod. Kodë, ju që jeni quna me emër duar, nga ju du respekt. Nuk du respekt nga legena, vlla. Nga legena nuk du të më respektojnë fare. Kam gjithë të vite këtu, si bana lek isha prapi i urt, i mirë, i thjesht. Si pa lek prapi i thjesht. Si me fam prap i thjesht, si pa fam prap djali thjesht, djali mirë. A ku të shive më ku i ke gjitha adresat ndryshme, na, gjithë popli, 3.500 veta, gjithë, njerëz tamam, njerëz, më kuptojnë këta.
Edhe një herë që shaj, ma bo Allah se nuk kam hy këtu për me bot fortin, o quna. Pa nuk jam ri fort të shok. Nuk ka ngeli forcat e kozaku, o plak. Nuk është kozaku i fort. Nuk pa ngeli forcat e mu varikarin. Pirdhi në të, themi ne ande nga të pelena. Po ngeli forca që ta të regojun. Po, aman, këtu në TikTok jam më burë se shumë burra. Ka të pranoj, plak, ka të them. Nuk është jam një burri mi mirë me bokshu, po më burë se shumë burra jam këtu. Për këtë du t'ja u shpjegoj edhe t'ja u them. Vetëm kaq. Për këtë du t'a dini edhe të mos e harroni. Edhe një herë që hymë bëjmë si të fort në nxjerrin nga vetja o plaku. O platforma t'il që duhet me sha. Po nuk shave, vari karin. 100 rëpta po nuk shave. Duhet mi ushi rëpt. Si që keni ju për shumë që. Po nuk i shive motrën e pluma, nuk zëjnë men ata. U ju fut pluma dhe në sa quni mirë filanje, qunë qia rëpt e burë. Ska qunë si a i obish. Gjitha që kanë vrasje, ke parë njënit ketë bole të thot që o quni keqe? Kush? Ku ka bole me fol në njëni për këta që kanë bë vrasje? Djali keq. U keni bole ju me thënë mërë. I sa ka vra 2 veta, u bu sa quni mirë. Unë nuk i them kuj quni mirë prej frike. Unë i them kuj të quni mirë, se o djali mirë. Ka vra për hallet e vetar, se s'vret kush për qef. Anë gjutë. Nuk ka rëpë sot që vret për qef, se nuk do as njoni me qu sikletet e nona, e te baba, e te familja, e te fisi, e te njerës të e shpisve. Se vërtet do vrasum, do hynë burg për jeqëm, po do i lej pasoja dhe fmive, do i lej pasoja grus, motrës, nonës, babës, vlajt, quni gjajës. A kuptan? Nuk është se, po le probleme e vetëm e i ven, po ja le dhe shpis, problemi nuk është vetëm i joti. A kuptan? Kështu që nuk vret kush për qef sot. Nuk gjuh njëri për qef. Vret. Se ja ka sjell shpirtin këtu, a pale qa i ka bëra. Kjo është vrasës me pagesë o kos. Daku, unë të në vërtetën, vrasës me pagesë varet o vla, për qa arsye vret, plako. Ka dhe vrasës me pagesë që të pysin për qa do me e vra. A kuptan? Pastaj këto vrasjet, këta vrasësit ordinera që vrasin për 5.000 euro, për 10.000 euro, për 20.000 euro, këta nuk quhen vrasës me pagesë o plaku, këta quhen ordinera me pagesë. A kuptan? Një që është vrasës me pagesë, vret dikë që e meriton për të vrarë, po jo me vra njerëz kot. Për shembull, unë kot menim kam. Nuk quhesh vrasës me pagesë kur bën një krim ordiner për 20.000 euro. Je legend atë shok, nuk e vrasës. Vrasës me pagesë është kur bën një vrasje që është vrasje për të bërë, edhe e merë për sipër. Kjo po, nuk quhesh vrasës me pagesë, po quhesh diçka tjetër. Nëse mund të bësh diçka për misie, për shoqënie, për vllaj, po për 500k daku nuk e kisha vrarë rob. Pastaj po të ishin te milioni, të në vërtetën edhe isha të ndurët. Se me thënë 4, po pritër pak me 5 dhe po mjep 10 milione. A pritër se po e marrë qatë kalash. Të ishi motë se s'po ma kari as për burg, se dhe në burg si pasha dori ju ishiva motrat mu m'pila allin motër qima. Për 2 miliona, po më vdekshin rëp kalashin, mu shifshin rëp, allin, ju ishi motrën, rrrr, më nuk ma kari. Qa të thënër? Për 2 milion, 3 milione, keshe, po ja kam shirë rëp m'pil, allin. Jo po do digjesh, ori kam shirë rëp dhe ta provoj, ja me as derë. Ja me as derë qifra motrën, kam kapasin dhe derrin, nuk kam ku shkoj, allin. Së shaq kollaj është, no bo. Rrirë burë. Po nuk, a kupton, kur të kryesh, për shumë këta që kryin vrasje, duhet edhe me pyet o plako, për qa jam tu e vra. Nuk vritet të robi kot. O vlla, po e vrasun këtë person. Me rëp shpije, okej, po e vras, po për qa ta vras, qa ka bo, duhet me ditë edhe qa ka bo. A kupton, kur është një person që është shumë i keq dhe vrasës si vjen me urrejtje o plako. Po këtë posë mund të vrasësh ti rëp kot, të më të e vra këtë se e kam i natë. Shpërë ke i natë atë. Nuk shkan. Nuk vrasë. Nuk jena ne. I di unë të metodat, gjonat me rëp shpije, po nuk janë muabete për të bo unë. Janë tjetër muabete. Sa pula ke vrarë, plako, unë s'merë me vrasë, unë s'jam kategorie vrasë. Unë jam do të shajmë në një këtu në TikTok, do të bëjmë në intervist, do të bëjmë në një gjë të tillë kështu, po plako.
Këto jam unë, nuk jam unë te këto, janë tjerë njerëz ata që janë për këtë punë. Nuk ju. Ti e varikarin, thot njëri. Faleminderit vëlla. Unë jam varikarin, po ti e më varikarin se mu, se merresh me mu. Kupton? Unë jam varikarin, po ti e më varikarin se mu. Sepse unë kur jam varikarin, ti pse vje merresh me mu? A kupton? E bie që ti e më varikarin se mu. A kupton? Po të shan meti. Po le të shaj mër meti. Le të më shaj, nuk është në një filozofi. Se po më shaj mu meti. Le të më shaj, nuk e shajër. Nuk e shajër nonën e familjen e metit e këtë. Le të më shaj mër nga gruja, nga fëmija, nga krejt. Do thush ti pse. Po nuk jam të ull vetën o plak. Ja kupton, nuk jam të u bë legen o plak. Por jam të tregu vetën time. Ai mund bëhet legen, mund shaj. Unë nuk ja shaj. Le të më shaj. Nga çat doj, nuk e shaj o plak. Po ti e shajtja, po e shajtja pra se ma solli shpirtin këtu, si do ta shaj edhe unë një herë. A kupton, që ta merr të vesh, që po të shaj edhe unë, re budalla, po mos më detyro të kaloj në fazë sharjesh. Shoj ta plako. Finemit veta do të mia. Po është djali i mirë plako. Kurrë s'm ka bëj gjë. Kurrë. As i kam bëj gjë. Kurrë. Është shumë i mirë. Po Klevjo. Edhe Klevjo vllai. Ju më pyet herë për Klevjen, pse pyesin 2 herë për Klevjen. Edhe Klevjo është blind fare këto koja, ka shqirë me koncertet, merret vetëm me koncerte plako, mos merret fare me TikTok. Tani ja ke grabit koncertet, në le pra ta marrim në TikTokun. Rria neti, këtu na ke neve. Po Noizi, bishe Noizi nuk du ta përmend mos i emër. Nuk kam gjë me Noizin, respekte. E rujt zoti Noizin, po nuk du që t'ja përmend me emrin. Kush e shkun emrin e Noizit, futi blok direkt. Moderatora, blok. Nuk e du me emrin e Noizit, se ja u thash dhe i herë, që Noizin unë kam qenë fanci më i madh i Noizit, edhe s'm kam marrë me ma dhënë kafe, influencerin më të fortë në Shqipëri me pas fans, edhe s'ma ka dhënë kafe. Dhe kështu që nuk du më. Kush ma shkruan emrin e atit, blok edhe jashtë. Po Don John, jo vlla nuk kam gjë me Don Johnin, unë të thënë vërtetën më pëlqen Finemi o plako. Edhe Don Johni këngëtar i mirë është, po për mua është Finemi. Don Johni t'i uroj suksese, shumë mirë, s'kam gjë me të, nuk ofendoj asnjë se s'm ka bërë një herë gjas, m'ka ofendu, s'kam punë me të, nuk i bikujt në qafë, ose të them në një fjalë. Dhe ai këngëtar i mirë është, po mua më pëlqen më shumë Finemi o vllai. Fati Shkodër, dhe Fati është i mirë, më pëlqen. Ka stilin e lezetshëm. Solo është blind tritol kruja është. Solo është blind fare o burr. Se kena përmend Solo në në motër. Solo është shumë djali mirë o vllai. Po Marini, dhe Marini, ku është Marini, you know. Marini, you know. Kam let me Marinin edhe këto korë, një ca herë. A pra ta tipër. A djali mirë Marini ere. Me rëp shpjeta ke shok Marinin e disa gjuni mirësh. Unë kam shumë shok Marinin. Kam vite që kam let me të dhe për herë më ka pas dashër. Se unë i ndej rëp që më dune dhe njerëzit që nuk më dune. I shof. E një jo plak. Po HB. HB të vla nuk kam let një herë. Nuk është se kam let një, nuk i njërë, shumë nga afër. Në që i kam pa, me thonë kotë si njërë. S'kam let njërë me ta. Varrosi. Ky Varrosi, s'kam let njërë me këtë Varrosin, është shkëput ky sërë që kam shkuar me një dhemë. Varrosi më duket tip Karagjozi, më pëlqen, tip shakatori. Do me bë gallata, do me bë kështu. Varrosi është edhe çuni mirë, nuk është çuni keq. Biles më ka shkruajt një ta herë. Rëp shpje kam fol me këtë Varrosin, e pata gacmu Varrosin shumë herë, po djali mirë në motër. O best koran ku je. E kam gacmu Varrosin, një shumë herë i kam ranë qafrë, tu po Varrosë po. Pa dashje Varrosi s'kam gjë me tyre. As kam ullë, as kam shani herë me degradumë, që kam të ne i fjallë këshurë. Po, Varrosi po e quni mirë, Varrosi është djali mirë, da. Më pëlqen tipi Varrosit, ka karakter të lezetshëm, është tip Dora jon, Shaka, Aui, se Rukari, nga prototip Varrosi. Më pëlqen si person.
më pëlqen karakteri Varrosi, se kështu s'kam let njëherë me Varrosin. Po me ai sa kam pa, më duket tip që se rru karin. Do vetëm ai, nuk këtë tip që e vret menjen Varrosi. Po Sniku bishen Greqi, e kam brother. Ti kanis dhe file, më ka shkrujt, i kishte shkrujt nusja Snikut, nusës time. Kështë thënë kur doni, hajde, se ka bërë, është bërë me fëmi Snikur. është bë bab Sniku. Edhe mbajmë shumë raporte, unë ja njoh familjen Snikut e krejt, më ka marrë në shtëpi, o djali mirë, djali edhe kështu, serioz, jo nga këta, se ke frikë të ulesh me në Europë tani, se këta janë për nxjerrë syt. Ke frikë të rish me Europë, shkosh me grunë të rish me njerëz. Do t'i zgjedhësh rob të plot. Po shumë me rregulla, valla. Ja kam vënë në re rob shumë rregulla o plako. Se s'para shoqërohem. S'kam qef me u shoqëruar me njerëz, e kupton, me familjen. Du me net në hallet mia me pak njerëz e mi që kam unë të afërt që a kupton kështu, se nuk shoqërohem. Kam bezdiu, po ju thash. Azetin e kam taku Azetin, me i kazino kena nejt me Azetin, te plaza. Azeti çuni mirë, po kam qenë drun mall, kam qenë me Azetin, s'kam bërë muhabet. Isha kështu. Gur. Vetëm shifra në Europë, vetëm buzëqeshja kështu kat pa lidhje, vari kari. Kom shifte në Europë në sy që isha spat, ku sa mu shpifte vetja, kom shifshin në sy. Bo qasikleti, unë super drun malë, këta të më banë në sy. Pjeth të Europëve, Allah, thosha me vete. Po DJ Kraksi, plako, Europë të motra super djallë. S'kena qa me i thanë. Djali mirë, pa fjallë. Për mua i mirë. Don Fenomi bablogo, shumë djali mirë dhe Don Fenomin e kena shok. Nuk e di si i don, ka bëj këngë të fort tani, apo unë vdes për ferma, me bëdh mlaja, shumë mlaja. Don Fenomi është bablog, djali mirë. Ka pas atëri ka shkuptim me mu Don Fenomi e plako, kur me rob shpije unë ja kam thënë në çuna. U pata përballë herë me Donin, tek me rob shpije, drun mall ai, dron mallon. E në kështu. Po u sjarum. Se më pat marri natë Don Fenomi, po Don Fenomi çun bablogo plako, me rob shpije. Don Fenomi kishte drejt. Me thënë vërtetën, unë u tregova legend. Po unë u tregova legend pa dashje. Se unë, ai më erdhi në intervistë, unë sa iku ai. Këtë intervistë e kam bë vetëm për ha bluzën o të rë poshtë, qa bes premi. Qa legeni më dha. A kupton, servili nojzit, bytshim fare, qun legend, po e bona pa dashje më rëp shpije, e bona pa dashje më vtek familja, për kokë 2 kalamajve në qëpse se kam bë pa dashje. Pa dashje, edhe se kam vënë re fare, shof që ishte bë viral atëre meme, i pat ngel hatri këtitër, Don Fenomi, dhe me drejt me rëp shpije, kishte drejt e plako, tani ai të ardhë të më respektu mu, të ardhë në intervist me mu, të i hap bluze me të re. Legend o vla, me rëp shpija, legend. Po më vtek familja në qëfë se unë e kam bërë me qëllim. E ne? Ma kishte rujt kjo këtë muhabetin mu. Mrapa 6 vjetëve, shife me Don Fenomin në banjo me i klab. A i tek pull në banjo, unë tek pull në banjo. Drun mal, unë drun mal a i, anë alkohol. Nuk e di qa kishte pi, po edhe a i ishte super spa. U takum aty, a erdi Meti Seni. Ere Meti Seni, shife madhë, po si më meto arrite me u shajt në të dy mër legend, kena angër buk mër, qas kam bo për ty mër, sa do ka bova unë, po pse mër bu, te unë i gjete me u shanë e 2 nga rëp mër legend. Plaka ime, ka bo buk, ty plaka jote më ka bo buk mu mër legend, shajmë në nona tu e familje, t'ja bëjmë qefi në rëpshirave, do pse mër met, pse? Mirë unë që jam rotkari, po unë veja gishtin ti kokës. Okej, u rotkarizova unë, se five gishtin ti. Shiku është. Po turpe mu me shajtë unë familjen tate, o flak. Jo me rëp shisha tu të folë edhe pa qenë ti këtuar.
A kupton? Familja jote plago ti nuk e merito familjen tate, as unë timen as ti taten. Ne jemi të dy bythshira dhe jemi legena të dy. Jemi kurva çuna, si ti dhe unë. Nuk është se jeti më i mirë se mua, se unë më i mirë se ty. Jemi të dy çuna më varikarsa, më bythshira, më legena që ka pas Shqipëria, jemi ne të dy. Që hajmë buk 8 vjet edhe shajmë me rëp njëri tjetrin. Ne jemi bythshira. Edhe shajmë tjerët, ne i thena tjetrit, bëjmë dhe moral, a i ky këshu, ky a këshu, ky këshu, po ka më bythshira se ne, kena 8 vjet, më sa kam fol me ty në telefon, e sa kam bo me ty, nuk kam bo me as i lloj robi, jo plak, më vdekshin rob, po të kam pas i vlla, më ke pas i vlla, të degradojmë ne, të shajmë ne familjen këtu, po turp, bojmë dhe si pilla none ne tu kritiku njerëzit, tu kritiku neve njerëzit, tu marrë në telefon të thënë, ama e peja të, po ka më bythshira se ne, ka më kurva çuna se ne, a ka më legena, a kena më ftyrë o karë, s'ke, ne vesh me, a di që na ka ngell ne tani, vesh me dalë me ushim byth life, kjo, s'kena më burnine, o shoku, ka ik burnia në jo, ne na bo, vari karsa, o plago, legena grada zhë. Po më e forte se dalim folim dhe për miletin e. Ne dalim dhe japim dhe psi filani këshu, filani, po ne jena bythshira arbur. Ne jena gjithë, qa jemi këtu, po mos ju vi kejt. Jemi legena, vlla. Jemi legena, neve na ka ngel, pa ushim byth, vetëm kjo ka ngel. Pa bën ne, s'kena qa bëjmë më ne. Ne qa s'kemi bëj, i kemi qirë njëri tjetrit. O bo, motra jote këshu, motra ime këshu, gruaja jote këshu, gruaja jote këshu. Ka, me këto që kemi bërë ne, vlla, më mirë dalim, që jemi edhe mbyll tu live edhe ta mbyllim, t'i vem kapitullin. Veç ajo na ka ngel. A kupton, jemi digeneru si njerëz o plago. Jemi bë, mirë që e pranon. Po e pranojmë o plago. O vlla, qa është me shokun e ngusht, 8 vjet. Në atë lloj mënyre duhet t'jesh bythshir fare, duhet t'jesh legend o plago. Ku shahet shoku më? Ku ka pas, një që t'ka thënë shok, o vlla, kena dashnorin e shokut nuk e kena gacmu, ose nuk e kena pan rrug, kurse ka pas dhe shoku, jo më me i shajt grun shokut. Dashnore ka pas shoku, e ka lën, as nuk jena marrë me të. Dashnoren e shokut, e ka pas i shoku im dashnoren, se kam pa me sy më dashnore. Jo unë të shaj unë grun e shokut. Qa është i grun time, të shajën grun, po jo ma se mu më vret buka, valla, unë qa kam thënë për familjen tate, unë gjitha i të rejq mrapsh, edhe gjitha janë të shpikme, se familja jote, plaka jote, o zojnë gru, plaku jote është burr zotni, edhe krejt familja jote, janë familje që ti nuk i meriton, as ti familjen tate, as unë familjen time nuk i meritojmë, se ne jemi bythshira, ne jemi legena, ne jemi të pasedër. Ne jemi pa karakter, ne na çuna varikare, ne shajmi sot nga ro pajtohemi nes. A kuptoj qa bythshira shemi ne. Rrim bëjmë edhe si pidha somene. Jemi ne, une, qa unë ti e kokra legenit, qa burnie, presim ne, shajmi nga fisje, nga familja, pajtohemi prap, edhe hymë bëjmë dhe si burr kompetent. Me hymë tani me bo si pidha somene me dhënë dhe men. Po jo plago, se si jeti me dhënë men. Ti duhet të rrujmë, unë edhe ti duhet të rrujmë karakterin ton, të rrujmë setrën ton, dhe pastaj dalim ne këtu. Ne dhe legena dhe dalim bëjmë dhe si pilla same. Po jo, shok, ne jena bythshira. Ne jena bythshira, o meto. Ik do hymë nesër, o meto. Nuk do hymë sot, do të marrë WhatsApp herë, të flas me ty dhe do hymë. Do pajtohem me ty se më shajt e mbone. Do të falë. Qa do të bëj? Do të ha mutin, do të falë. Vari karin. Shoku im shavi, më shajt e mirë ma bone. Të paktën e kuptove gabimin që ke bo gabim, edhe unë edhe ty, më shajte, vari karin, se më shajte ti sa më kanë sharë këtu, më kam fali shinë, po do të faler edhe ty do të falë. Do të faler. Do të falë. Në jo se do të vrasër, se s'kam që me të bo me të harë mutin, se s'ta vrasë unë, jo se do të vrasë ty, s'kam asku me të kap, se s'kap ishtë ti e për të nxjerrë sytë. Po, nuk duktë, se thënë e bëri për audiencë, e bëri për do jim bashkë nesër live dhe të kam falë. Edhe të kërkoj 1 milion herë falje dhe e di që do më thush dhe ti më falë. Se më njef shumë mirë qa quni jam. Edhe e ke kuptu gabimin, se nuk hap py koka jote. Koka jote atë donte. Po ti isha quni keqën do dilje 24 orë ti të më shaj. Po ti e di si jam unë.
A kupton edhe çaçuni jam. Normal që të kam fal, të kam shok, se më shajte. Ne s'po kemi më burrni o plago këtu. Ka ik burrnia jon, sedra jon. A kupton, nuk jemi më ne çuna me autoritete kështu. Ne na ka ikur burrnia o plago, ne nuk. Kema më burrni. Vari kari tani, do të na pëlqeu fama, u digjeneru. Kemi bërë legena, unë i pari, unë jam legeni i parë, pastaj vini ju tjerë. Po të pak dhe mos dalin bëjmë si burra. Si burra s'na takon, ne me dalë me bëllë si pillanone, tani edhe legene dhe pillanone, jo pak. Rrim tu të legenat nëse jemi mirë, leri burrat në krah tjetër. I lëm burrat neve, në krah tjetër rrim të sektori legenave, varikari, jemi më mirë këtu. Këtu e kemi vendin ne, nuk e kemi vendin të burrat ne. Ne kemi vendin këtu të sektori legenave, të futemi këte nga legenat vëlla, se s'ka as rrezik varikarin, jemi më mirë këtu. Nuk rrim ne të burrat, ne jemi të legena vëlla, të dhumi, aty do rrim. A sektori mirë këtu se s'ka as kontrole shumë. Më i sinqerti. O nënë motër, nuk kena ftyrë. Po si mund të kena ftyrë ne më? Po ne më shok tani, si mund dalë unë mund bëj si burr dhe si çun me autoritete, me sedër. O vlla, unë kam shumë sedër. Po këtu nuk kam sedër, o vlla. Po si jam shah me rob me tjetrën hy këtu se s'kan olla si gjë. Më kanë digjeneru grunë, familjen, fëmijët, nonën, babën. Qa kam pas të vdek mi të gjallëmit? Si të boga mund tani të hy kam këtu tani të boga mund si pjellësome. Boga mund si burri i rënd. Qa burri jam legend? Unë jam shajt me rob sot. Nesër, sikur futi më. Ku ka çuna sot e ta shash tjetrin nga rob ti edhe të rishme me tërë. Sidomos që me të shajt me para gjithë Shqipërisë. Tjerët për i sharjen telefon. Që i ka thënë tjetri do t'i shirë rëp, ja kanë qi motrën pjellë, kanë zënë kallashin, i kanë shkërdhuj rëp në pjellë, sot e kësaj dite janë në gjak. Vetëm se i ka thënë do të shirë rëp. Në telefonër, vetëm unë dhe ai do të shirë rëp, ja kanë qi rëp kallasha. A kupton? Po jo, ne tu digjeneru para gjithë Shqipërisë, me graj, me fëmije, me pjedhi samës. S'kena, thash unë që na ka ngel neve. Neve këtu në TikTok na ka ngel burrnia, vesh me dal me ushqim byll tu live, edhe me marru punë. Gjithë. S'ka. Gjithë plago. Gjithë. Ani kujti djegi, leta maja zhoku, kur po vej vetën time, nuk po më hakari për tjerët. Tani nuk ka më plako. Edhe më vjeni natë kur bëjnë dhe si pilla some, a kupton? Kur të bësh si pillë some këtu do të kesh shumë autoritet për me qenë pillë some. Nuk po do të autoritet edhe legene dhe ashtu, jo plako. Legenat do rrinë dhe legenat. Autoritetin do ta majnë ata që janë për ta majtë. Ikse le nam të të njoni. Jo bish nam jetu lan ti, jo unë. Ti ke autoritet, po plako, unë jam përshtat dhe pak formatit dhe punës që kam. Në kupton se unë kam autoritet, po. Këtu nuk kam autoritet, po plako, se që do kem autoritet. Tu s'ka asnjëri autoritet, pse të kem unë? Arratkari jam? Të kem autoritet tu? E kam provu autoritetin edhe. S'kishte gjë interesim me autoritet. Tash i kam qi rob autoritetit, i dhe këte, shkërdhej rob. Kupton? Edhe prandaj kam zgjedhur këtë kështu. Se e provova me autoritet, vetëm a fuqin. Thash priter ta heq autoritetin, në t'ja shkërdhej rëp, t'i bëj ban autoritetit. I bona ban autoritetit, i qiva motrë. Bona dhe lek. Sa hoq autoritetin? Sa isha me autoritet, varikari. Sa hoq autoritetin, i qiva motrën, leke. Shtë gjërë. Me autoritet s'ke gjën të rezi, plak. O këtë. Po të shak levisi, po le të shaj, faleminderit. Kush do që shan, nuk është. E shite veten, pa e shita veten, normal që e shita. Të qa kujtove se s'do shisja veten. Ne po shesim autoritetin, s'po shesim veten. Te ne e gjithë ti që mos shitna. Ne na njerëzit më kollajt për të shit. Njerëzit më kollajshëm jemi ne që shit. Ne shitemi direkt, ne jemi nga frynera, fryn këtej, fryn andej, direkt andej na kene. Të qa kujtove ti? Se jemi neve kështu, jo këtej, ju ka andej në kratë tjetër shim motrën, iku këtej, pra këtej. Plasikari, sa ndej këtej? Ko se kanë bërë majtas djathtas.
Hallat qoftë vëllai vesh të shka inat, o plako kretin kanë inat. Në herë menoj edhe beja më duket sikur më ka inat. A kupton qa lloj tipi jam që më duket sikur më ka plaka inat? A kupton? Me shof një herë të marrë, shof herë në sy. Se kështu i shof njerëzit në sy që ti lexoj, edhe t'ja u shof qa kanë në kokë. Vetëm i shof në sy. Po t'u afrova me të pa herë kështu, dihet që jam të pa tronin. Jam të lexu menin, ju s'besoni, e thoni çfarë të thonë gëkarje. Ore ju lexoj trurin, jam fallxor. Si quhem imam, qa janë ta që bëjnë këto që ju lexojnë, si që janë këto gratë që lexojnë dorën, unë lexoj trurin e miletit, e lexoj. Është aftësi e Zotit, mos e kam treguar një herë, sa e kam sekretër. Kot, s'di pse e thash, vari karit. Jam tip fallxori o plago. S'ka një gjë të keqe. Di gjon, kështu jam. Ju se boni dot, unë e bëj. Unë po të them, po të pash kështu, lexoj trurin. Jam fallxor. Kështu ja u lexoj të gjithë njerëzve trunin. Shumë njerëzve ja u kam lexu trunin. Shumë. Edhe jam habit, kam thënë shia rob si e lexova. Si e lexova trunin, si pillin e robëve. A kupton? Jam habitër. Ja njoni të shajt me adres false. I ka plaka se s'de t'ja vëmën dit jondi. Rria të shif si s'kut, në akarit. Aje i lumë të rëkos. Jorë, nuk jam i lumë të rëkos. Pse me rejt, nuk jam i lumë të rëkos. Asirë s'kam qenë i lumë të. Do zoti, do jemi i lumë të në pleqërire. Deri shkaj sa kam qenë me ore, kam pas leke, kam pas çdo gjë, qefi, qana, po kur s'kam qenë i lumë të. Se t'ju rej, kur një time nuk kam qenë i lumë të, asjerë, as kalamas kam qenë i lumë të me herë. Asjerë një të time, jam 33 vjeç, kur nuk kam qenë i lumë të. Pse, thot? Ate e di unë pse? Mos do t'regoj ty zorë të bargut, budale, pse, thot? Falu o kozë. Nuk jam tip që hy këtu, që të ndryshoj karakterin. Nuk e ndryshoj karakterin, do rri ky kozak që jam deri kur të vdes. Nuk bëj, mas hoxha as prift. Respekte për hoxhën dhe për priftin. Por nuk shumë ka kriju Zoti, do rri kështu që jam. Nuk më ka kriju me u bë as hoxha as prift. Po tisha do ta kisha ndjekat rrugë që i vogël. Jam për tjera gjona. Edhe unë pjesë e kriju nga Zoti jam, po jam për gjëra tjera, jo për hoxhë prift. Dakor? Për hoxhë prift janë të tjerët. Për qa jetë? Me net me folë tu. Fusim këta pederasat i bëjmë një intervistë.